protokol euro kushton të 140 lek, dërsa sot kushton 105 lek. Me tendencë më ofërcu më tutje. Që është diferencë shumë e madhe, apo jo? Për një kohë ka shkurtër. 25% është... E jashtë të zakonshme. Për ata që ndikohen nga kjo gjë, po? Është një diferencë e jashtë zakonshme, sepse asë një vend nuk ka mundësi do në thënë që të përbaloj goditje të kësaj natyre. Nuk një imaginon që çdo palë këput që prodhon Shqipëria jep një vlerë të shtuar brute prej 2 eurosh. Dhe këto 2 euro janë si thuash në atë kohë kushtonin 280 lek, tani kushtojnë 210 lek. Atëherë çdo prodhues këpucësh eksporton një sasi malli që sot në lek kushton shumë pak. Dhe ndërkohë kostot e tij janë përgjithsisht në lek, do paguaj pagat në lek. Pagat nuk mund t'i uli me tutje, sepse sa ka që turta, të paguaj qëra, të paguaj takë, në kuptimin, është një situatë shumë vështirë për eksportuesit. Ndërkohë që ju thoni atë që thuhet gjerësisht pra që këtu ndikon futja e paraje tjetër, e paras së zezë, e paras që bëhet nga droga dhe kemi forcim të monedës vendase, kemi edhe rritje të çmimeve të pasurive të paluajtshme ku duket se po investohet shumë e më shumë nga viti në vit. Jo, vetëm kaq, po duket sikur janë krijuar dy Shqipëri, thuash, një Shqipëria e vogël që përbëhet nga 5-7-10% popullsisë, të cilët janë në gjendje që të fshehin 500.000 euro në xhaku i aspiratorit, ose të kapen me 200.000 euro në duke kaluar kufirin, ose me 3 milion euro në duke kaluar kufirin, dhe për përndodhë. Dhe pjesa tjetër e shqiptarëve, si thuash, 90% që i madhë që nuk ka asnjë kontakt me këtë ekonomi dhe nuk ka asnjë lidhje dhe asnjë përfitim, por ka vetëm kosto. Në këtë kuptim, do të thënë, duhet me pas parasysh që edhe disa kështu perceptime që kanë qenë të dekadat e fundit që bota kapitaliste është e tillë, ka droga dhe prostitucion dhe kujt di se çfarë, duhet kemi parasysh ata që shqiptarët duhet të ndërgjegjësojnë që të gjitha këto para të drogës janë si thuaç kosto për qytetarin e zakonshëm, nuk janë përfitim asnjëherë. Po nuk është asnjëherë, nuk është se kështu arrihet zhvillimi, kështu e kanë bërë dhe tjerët, si e vërtetë është, njerëz e thon këtë. Brazili, vende si Kolumbia që kanë eksportuar me miliarde dhe miliarda para drogë, si thua, që vjen të mbeten vende të varfra me ku jeta nuk kushton asnjë lek, si thua, që dil në rrugë dhe të vrasin ose të rrahin me shkopa gome, ku siguria është zero, si thua, ku shtëpi në shtëpinë tënde nuk rrin dot sepse bën dikush gurore dhe bën shpërthime dhe të dëmton shtëpinë dhe pastaj përfundon edhe në spital me i rrahur në mënyrë barbare. Qeveria u hodh të merrte masa pas ankesave të forta të eksportuesve. Ju thonë që këto masa nuk mjaftojnë. Nuk e zgjidhin problemin në thel. Do thotë ndihmojnë disi eksportuesit sepse eksportuesit do duhet paguar një këse të tatim fitimi për këtë vit, bazuar mbi rezultatin e vitit kaluar. Duke qenë se të ardhur e tyre kanë rënë, këj rezultat ishi pa vlerë. Atëherë qeveria ka marrë masë që këto eksportuesit të mos i parapaguaj tatim fitimi për këtë vit, në mënyrë që të kenë ca para më shumë likuiditet në gjendje. Nuk është se përfitojnë realisht dhe një gjë. Përfitojnë thjesht, domethënë që të mos të parapaguajnë taksat që do të duhet të kompensohesh vitin e ardhshëm, si thua.